Ata nuk ishin vetëm dokumentues të ngjarjeve përmes fotografisë, por edhe etnograf, ndonse filmat e tyre ishin pa z, gjurmët e muzikës në to nuk mungonin. Për këto element dhe të tjera, ishte ftuar në Muzeun Marubi muzikologja Mikaela Minga, në fokusin e së cilës ishte muzika vllehe, që vëllezërit Manaki përcjellnin përmes krimtarisë së tyre, por edhe kultura arumune në Maqedoninë e Veriut dhe ndikimi i saj në zonën e Drenovës. Muzikologja Minga thotë se përmes ditëve europiane të trashëgimisë, popujt kanë mundësi si të njohin më shumë kulturën e njëri tjetrit. Kultura nuk është asnjëherë e njëtrajtshme, por brenda saj zhvillohen shprehje të cilat janë të ndryshme brenda të njëjtës, që kanë një identitet të caktuar, që përcjellin mesazhe shpirtërore të njerëzve që i trashëgojnë. Dhe historia e vlehëve në përgjithësi në Ballkan është e tillë që na mëson shumë në këtë drejtim, në drejtim të po themi hartës multikulturore që trashëgojmë të gjithë ne sot. Drejtori i Muzeut Marubi, Lucian Bedeni, thotë se fokusi i këtyre ditëve tek manakët e lidhet me qëllimin e institucionit për të zgjeruar më shumë në rajon. Në fakt, nuk ka qenë ky vërtet qëllimi, pra aspekti i marrëdhënieve mes shqiptarëve, maqedonëve, grekëve, nuk ka qenë kjo. Por rëndësia që Muzeu Marubi kërkon që të shpërndajë politikat e ti të të shtrimit më gjërë edhe në rajon. Prandaj, edhe ditët e europianit të trashëgimisë kanë pas në vëmendje pikërisht këtë ekspozitë të shpërndarë në punëtori, në biseda dhe në shfaqje të filmave. Kështu që ENKAS ne kemi shpërndarë këtë vëmendje në pikërisht edhe në kulturën arumune vllehe, duke qenë se vetë manak, ku Grecia, apo Macedonia, apo Rumunët e Bulgarët kanë debate me styre se kujt kulturë i përkasin, ato i përkasin komunitetin dhe. Aktivitetet e ditve europiane të trashëgimisë në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi do të përmbyllen ditën e sotme.